Një ngjarje e rënd ka ndodhur mbrëm pas mesnatë në klubin e natës Bales në Prishtinë, ku një person është plagosur si pasojë të shtënave me armë zjarri. Sinjali mëson se pas një konflikti mes personave të përfshirë, i dyshuari ka nxjerr armën dhe ka qelluar drejt viktimës duke e lënë të plagosur. Viktima është dërguar me urgjencë në emergjencën e qendrës klinike universitare të Kosovës për tretman mjekësor, ndërsa i dyshuari është arratisur. Njësitë policore kanë dalë në vendin e ngjarjes ku në kuadër të veprimeve hetimore kanë marrë pamjet e kamerave të sigurisë që monitorojnë hapësirën e diskotekës. Meç rast është arritur që të identifikohet personi i dyshuar. Po ashtu gjatë ekzaminimeve është gjetur dhe sekuestruar një gëzhoj që dyshohet të jetë armës që u përdor në rast. Janë marrë të gjitha veprimet hetimore që ndihmojnë në lokalizimin e vendodhjes së të dyshuarit, i cili tashmë është shpallur në kërkim policor.